Dhe do të mbetemi tek zhvillimet në kampin opozitar. Është bashkuar me mua në studio aktivisti politik Zoti Ardian Jusufi. Mirë se vini, kënaqësi. Kënaqësi nga ana ime një dialog për real politikë. Faleminderit Zoti Jusufi. Do doja ta nisja në fakt menjëherë me pamjet më të fundit, ato që pam në selinë e Partisë Demokratike, pati një kërkesë mbrëm nga shumë deputet që këto dyert fortifikuara të vendosura në seli përpara protestës lajmëruar për më 8 janar, të hiqen duke u parë ndoshta ky si një moment që do t'i hapte rrugë edhe bashkimit, ribashkimit të demokratëve ose ndoshta një hap i parë politik për ribashkim. Por është interesante se janë pikërisht ata deputet që mbështetën Zotin Basha me vendosjen e këtyre dyerve të blinduara përpara 8 janarit që sot kërkonin heqen e tyre. Po, parë me një qasje të parë, mendoj që nuk është fare rekonstruksion, është e i fortifikimi i cili vazhdon dhe do mbetet në mendjen dhe mentalitetin e Partisë Demokratike. Gjithsesi është një hap pozitiv, simbolik, po edhe për ta zhbllokuar atë seli dhe mbi gjitha arkitektura shumë e rëndësishme në një godinë është portreti një institucioni që kupton me njerë marrëdhënien që kemi institucionin, qoftë njerëzor, qoftë dhe politik, dhe e ishte një institucion i bunkerizuar, i goditur nga brënda dhe nga jashtë. Kështë gjë në këtë kontekst është një hap pozitiv. Së dyti është çështja më e rëndësishme është vazhdimësia e asaj të ashtu quajtur bashkim. Unë mendoj që po ndiqen forma skematike të bashkimit edhe të uzurpimit në një farë mënyre po përsëri të Partisë Demokratike nëpërmjet foltores dhe nuk shoh një qasje realisht që është të re, që është domosdoshme për shoqërinë shqiptare dhe jetike për Partinë Demokratike. I marrim me radhë çështjet. Largimi i Zotit Basha është një zgjidhje për përçarjen, për ribashkimin e demokratëve pas përçarjes së Partisë Demokratike. Ju si e shihni, sepse pas kuvendit korrikut vitit të shkuar, pas zgjidhjeve të 25 prillit, u shprehet se Zoti Basha sfidën fillimisht e ka me veten e tij, por duket se ky ngërçësh është zgjidhur. Tani, të rreqja e tij çon demokratët drejt një zgjidhje tjetër. Unë mendoj që janë disa etapa të cilat duhet të ndiqen jo vetëm nga momenti i dorëheqjes Zotit Basha, që është padyshim një moment pozitiv, po që duhet të vazhdohet të pasohet me dorëheqje të tjera. Sepse Zoti Basha nuk ka qenë vetëm, ka qenë një ekip të ngushtë, të paktën mendoj ekipi i ngushtë, siç është sekretari përgjithshëm apo të mos mbetet vetëm aty pesha e gabimeve, le të themi përgjendjen ku është PD-ja sot. Sepse kuptohet që fytyra e aksionit Zotit Basha ka qenë dhe fytyra e sekretarit përgjithshëm apo e nën kryetarëve të Partisë Demokratike. Po thoni largimi vetëm nga këto poste? Po, të paktën mendoj postet të cilat janë postet më të rëndësishëm, sepse fundi-fundit ju e parathat çështjen ironi me grupin parlamentar i cili dje ka qenë në një qasje komplet tjetër dhe sot është në një qasje të re. Megjithatë, po e marrim si një momentum të rëndësishëm për të bërë diçka brenda Partisë Demokratike dhe kam përshtypjen që në këtë formë, sepse i bie që fajtorët dhe bashkëfajtorët janë gjithë bashkë, domethënë duhet prapë një shikim më i kujdesshëm e para nga individët, nga ata që kanë qenë pjesë shumë e rëndësishme e vendimarrjes, dhe pastaj hap pas hapi të gjithë mund të themi shkallëve apo fazave që lidhen me pjesën e një jo të një ribashkimi. Mua më duket ribashkimi një element mekanik, po të një rihapje, domethënë të demokracisë së brendshme brenda Partisë Demokratike, që është një proces dhe ka nevojë për shumë agora, për shumë takime, për shumë ri shikime në bazë, do më thënë, me publikun militant dhe me publikun e gjërë. Pra, hapja nuk mund tjetë thjesht dymbledhje dhe thjesht rizend postet, po hapja është një ridimensionimi Partisë Demokratike që duhet vi nga një bord, mendoj, i cili duhet tjetë një bord jo shumë me emrat të cilët kanë qenë vendimarrjen politike, po duhet jetë një bord i cili të rishojë statutin e Partisë Demokratike, të rishojë të gjithë kuvendin. Përsëri ndryshim e statutesh, nuk mjaftoi ai korrikut vitit të shkuar i 11 dhjetorit, 18 dhjetorit. Është një domosdoshmëri. Domethënë, për te edhe dyshimit që un kam që gjërat nuk do shkojnë ashtu siç duhet, gjithsesi duhet bërë një përpjekje shumë e madhe, serioze që të rishikohet komplet, do më thënë, themeli Partisë Demokratike dhe të nisi me elementin e besueshmëris dhe pasaj pas hapit të shkohet tek vota. Dhe në këtë përpjekje, si shihni tre propozimet që do rëndje pas mbledhjes së kryesisë të njoftuara dhe nga Zoti Ali Beaj, të shmangit gjuha e urrëties, shantazhit, ndarjes, përçarjes,
të ndërpritet çdo iniciativë dhe procesi një anshëm që po kryhet në bazën e partisë, në këtë rast nga ana e Komisionit të Rithemelimit, sepse sipas grupit PD-s apo kryesisë së PD-s përbëjnë akte përçarëse mes demokratëve, si dhe ftohen zyrtarisht në bisedime kolegët e palës tjetër. Si shihni, ka vërtet mendoni mes këtyre rreshtave përpjekje reale? Për të ulur së paku bashk. Po themi propagandë dhe demagogjia brenda Partisë Demokratike. Megjithatë, mendoj që çështja më e rëndësishme është sot Sali Berisha. Pra, Sali Berisha e ka thënë qartasi që do të jetë kryetari i Partisë Demokratike dhe qysh këtu do nisi, si thuash, pika e komunikimit dhe reflektimi që duhet ketë Sali Berisha pas dorëheqjes së Lulzim Bashës. Pra, nga të gjithë, në një farë mënyre, po shikohet çfarë vendimi të ri do marri Sali Berisha, pavarësisht që ajo e ka shpallur vendimin, por gjithsesi dorëheqja e Lulzim Bashës dhe tek Sali Berisha besoj që ka një analizë të re që duhet ta mendojnë në të mirë të Partisë Demokratike. Pati pak je dyshimi edhe këtu, natën që zoti Basha u dorëhoq, një pjesë të deputetëve demokrat dolën me thirrjet për ribashkim sigurisht të demokratëve, por edhe që tërheqja e zotit Basha të shoqërohet me një apas edhe nga zoti Berisha, pra të tërheqet edhe ai, të tërheqet në këtë rast nga gara për kryetarin e Partisë Demokratike, ideja për thirrur kuvendin më 30 prill etj. Mbrëm, duket se u hoq ky kusht që zoti Berisha të tërhiqet nga gara dhe është legjitime sipas jush ti kërkosh zotit Berisha apo kujt do tjetër demokrati, deputet apo antari thjesht kryesie qoft, ti heqin të drejtën për të garuar? Kush e vendos këtë? E vendos këtë kryesia e Partisë Demokratike, mund ta vendos këtë kryetari komanduar i PD-s? Shiko, në radhë parë, gjithë kjo situatë që është sot Partia Demokratike ka një shkak pasoj. Dhe dy personazhet qendror të kësaj shkak pasoje janë Basha dhe Berisha. Kështu që mendoj ka një ngarkesë të madhe sot edhe Sali Berisha për sa i përket gjendjes që ka Partia Demokratike. Por te një elementi, domethënë pozitiv që ishte foltorja, por gjithsesi mund të themi që Sali Berisha ka qenë aty pjesë e vendimmarrjes dhe mendoj që në të gjithë këtë lloj rënje të Partisë Demokratike, të besueshmërisë përballë votuesit, ai ka qenë një njeri i cili militantët dhe Partia Demokratike e ka parë si një shtyllë të rëndësishme. Pra, ato çfarë mezi e bëri zoti Basha duhet ta analizojë dhe ta mendojë dhe Sali Berisha. Së pari, së dyti, çështja është që unë parathash duhet të jetë një proces shumë i gjatë reflektimi dhe analize brenda Partisë Demokratike për të dalë pastaj tek elementi i votës, i votimit dhe të një faze, domethënë të dytë që lidhet me çështjen e zgjedhjeve në parti e të tjera me radhë. Pra, unë nuk e shoh si një gjë që duhet të filloj dhe të mbaroj shpejt, sepse Partia Demokratike këto vite ka vuajtur nga një analizë e thellë brendshme dhe mendoj që këtu Sali Berisha duhet bëjë edhe ai tërheqjen e tij. Gjithsesi unë po flas në pozitat e një njeriu që shoh çfarë do shoqëria shqiptare. Dhe Partia Demokratike në këto moment duhet bëjë një katarsis shumë të madh ku padyshim Sali Berisha duhet të jetë personi i parë që duhet japi një kontribut të ri konkret në këtë katarsis. Ju thatë që ka nevojë për analizë, ka nevojë për të ulur në intrues për diskutuar, por a ka kohë Partia Demokratike? Le të kujtojmë që thuajse një vit, më pak se një vit larg janë zgjedhjet e përgjithshme lokale dhe ky proces dialogu mes palëve mund t'i ribashkoj ka shpejt demokratët që të dalim bashkë në fushat, të dalim bashkë në zgjedhje? Varet nga domosdoshmëria për ta ringritur Partinë Demokratike dhe cilësia e gjithë etapave që do ndiqen. Po besoj se po tjetë ajo atmosferë, do më thënë, e përgjeshmërisë madhe nga të gjithë, mendoj që një vit ja dilet. Me gjitha të, unë në duke parë dit pas dite, jam pak pesimist përse i përket të vërtetës madhe që duhet të ketë Partia Demokratike. Pra hapjen e madhe që nuk e shoh shumë që do ndodhë. Ishin një palët të sinqerta të eksa e bëjnë thirrje njëri tjetrit për të ullur në të rrezë? Për vërtetës nuk i shoh të sinqerta. I shoh vetëm në pozicione, do më thënë... Kusht marrë më shumë. Dhe kjo është shumë e dukshme.
Në këtë aspekt, zoti Isufi, paktën në dienin, në njohje tuaj, në takime që ju keni me demokratë, që ju deputet, antarë të kryesis, kush ka ambicie për të marrë drejtimin e partisë demokratike? Flas mes deputetve të rinj, mes deputetve veteran, le të quajmë, që kanë vite. Nuk dua t'i shmangem emrave, por pa atë fazë të hapjes, nuk kanë përdalur emrat. Nuk shkojnë dot tek emrat, a? Plus që u mendoj bjem në atë kurthin, domethënë të emrit, kur duhet të shohim analizën. Pra është gjithë analiza që do nxjerrë, mund të themi, emrat e ri apo emrat të cilat dhe në kohë kanë aspiruar për të qenë që në fytyra e Partisë Demokratike. Po ka imazhe të ngritura për drejtuar Partinë Demokratike, për të drejtuar demokratët. Për shembull, zoti Berisha kur ikun 2013-ën e kishte ndërtuar imazhin e zotit Basha dhe pak a shumë dihej që ai do të ishte pasuesi i zotit Berisha në kryet Partisë Demokratike. Tani duket se nuk ka më lider, nuk ka më imazhe të reja të ngritura, të ndërtuara, që janë servirur edhe publikut, qoftë përmes diskurseve publike, politike. Dëmi që u bë Partisë Demokratike, sepse Lulzim Basha ishte personi i cili nuk la asnjë nga kolegët që të kishte një lloj pavarësie më të madhe dhe të spikase. Por gjithsesi unë doja të përmend një fakt i cili po anashkalohet nga të dy, domethënë qoftë nga foltorja, qoftë nga grupi parlamentar, edhe të disa një alternative tjetër që është brenda Partisë Demokratike. Pra ka shumë që janë të pavarur dhe ka shumë që nuk janë as me një grup, as me tjetrin. Çfarë roli mund të luajnë ato? Unë mendoj që ata mund të luajnë një rol shumë të mirë, sepse e para përse i përket elementit hapjes, janë një zë i cili padyshim janë do sjellin një impuls komplet të ri. Përse i përket propozimeve, vizionit, dhe përse i përket dhe pjesës bashkohore dhe moderne që duhet ketë Partia Demokratike. Se ne është turp sot që e shohim se duket si bunker, domethënë nuk është një parti moderne. Dhe kam përshtypjen që shumë nga këto zërat që nuk janë në këto dy kampet, mund të jenë një vlerë, jo një vlerë shtuar, por një vlerë qendrore dhe e rëndësishme. Sepse gjithkohës po merremi me dy kampet, me njerëz që fundit e kanë në pjesën dërmuese, e kanë janë konsumuar në aktivitetin e tyre politik. Kështu që unë mendoj dhe pretendoj shumë që një grup tjetër, i cili sot nuk ka atë zërin e dur, por që fazë pas faze do filloj të dalë dhe do të ketë ndoshta personazhe që edhe ne nuk i kemi fare në qasje ose në duke, që mund të jenë nesër një alternative besueshme e Partisë Demokratike. Dakor, do të shohim se cilët do të jenë ato. Zoti Isufi, faleminderit për kohën tuaj. Ishte kënaqësi. Jeni mirëpritur.